Sot në programin ton do të flasim rreth një teme shumë të rëndësishme të shëndetit oral. Ortodoncia tek fëmijët dhe adoleshentët. Shumë shpesh bëjmë pyetje se kur është momenti që fëmijën ta dërgojmë te ortodonti. Si t'i parandalojmë shtrembrimet e dhëmbëve, dhe cilat janë metodat më të sofistikuara në vendin ton. Të gjitha këtyre pyetjeve sot për herë të parë do t'i përgjigjet mjeku Gazmend Jusufi, specialist i ortodoncisë, njëherë docent në Universitetin Ballkanik. E mirëpresim për herë të parë në studio për ta përshëndetim. Doktor, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Është kënaqësi që t'ju kemi. Faleminderit që na u bashkangjitet, vendi juaj është aty. Për herë të parë, ashtu siç përmenda, është kënaqësi që t'ju kemi, por që nga angazhimet e shumta që i keni vazhdimisht, pas disa telefonatave që i kemi pas, u bë që sot më të jeni prezent dhe të flasim rreth kësaj teme shumë të rëndësishme, sidomos për prindërit, ashtu siç e theksova. Atëherë dua të di si fillon dita juaj, me çfarë ritmi, duke marrë parasysh që jeni edhe në ordinancën tuaj private, edhe docent në Universitetin Ballkanik, pranë studentëve gjithashtu në klinikën aty dhe kështu me radhë, gjetët kohë prapë së prapë na përgjigjeni dhe të jeni sot me ne. Mirëmëngjesit të gjithë shikuesve. Faleminderit edhe për juve për thirrjen që ma bët edhe për respektin. Ndjej kënaqësinë që jam sot në emisionin tuaj. Dita jonë e zakonshme është shumë e ngarkuar realisht. E fillojmë çdo herë në mëngjes me studentët, me që fëmijët tanë janë, me që pacientët tanë janë fëmijë. Prandaj dhe zakonisht I caktojmë pak në termine pak më të vonshme. Pas dite, mbas orës 11-12, prandaj çdo herë për në mëngjes I caktojmë ushtrimet ose ligjëratat që kemi me studentën pranë Universitetit Ballkanik, kurse mbas orës 11-12 vazhdojmë me pacientët derisa I mbarojmë punët e deri në orët e vonshme të pasditës. Çdo herë zakonisht mbesim vonë. Si e gjeni kohën ta balansoni, të jeni edhe afër studentëve, edhe të gjithë pacientëve? Ajo është domosdoshmëri, sepse lëmit tona në mjekësi dhe stomatologji janë të ndërlidhura. Ne nuk mundemi të mbajmë vetëm ligjërata apo ushtrime pa pjesën praktike në klinikat tonë. Kështu që çdo herë I kombinojmë ato ushtrimet apo ndonjëherë kemi atë pjesën teorike pastaj pjesën praktike e kemi në për klinikën. Sakt. Doktor, na thoni se çfarë është saktësisht ortodoncia dhe pse është kaq e rëndësishme sidomos tek fëmijët? Ortodoncia vetë, fjala ortodonci do me thonë dhëmbi I drejtë. Prandaj edhe kretë karriera jone dhe kretë përkushtimi është që çdo fëmijë, çdo adoleshent apo çdo I rritur të ketë dhëmë të drejtë ashtu siç e meriton çdo njeri. Kështu që është me rëndësi që çdo herë të fillohet në kohë shumë të duhur që të fillojmë ato rezultate të cilët ne I presim edhe të jenë të kënaqur edhe pacientët, por edhe ne me punën tonë. Kur është ajo koha më e përshtatshme kur prindërit duhet t'i dërgojnë fëmijët te një ortodont? Duhet fillimisht t'i vërejnë defektet ose duhet para se të jenë defekte? Është një mosha ideale që kur duhet të fillojnë për shembull trajtimi ortodontik, është 6 deri në 8 vjet. Dhe është një me rëndësi bashkëpunimi I ortodontëve me pedodontët edhe me stomatologët tanë. Prandaj edhe nga vetë shteti organizohet ai sistemi, ai kontrolla sistematike përpara fillimit në klasën e parë. Dhe vetë pedodontët, nëse shohin diçka anomali në dhëmbët e fëmijëve, atëherë mendojmë duhet që t'i dërgojnë te ortodonti. Prandaj mosha 6, 7, 8 vjeçare është mosha ideale. Përpara moshës 6 vjeçare nuk preferohet të fillohet me trajtim ortodontik, sepse në atë kohë të kretë dhëmbët në gojën e fëmijëve janë dhëmbë të qumshtit. Prandaj desha të ndërlidhen, po nëse për shembull mosha 7-8 vjeçare ende ka dhëmbë që janë të qumshtit dhe ende nuk janë ndërruar? Po trajtimi ortodontik fillon kur janë dhëmbët e përzier. Është me rëndësi që mosha 6 vjeçare kur edhe në gojën e fëmijëve është mollari I parë që ne e quajmë. Ai është dhëmbi I parë I përhershëm që paraqitet në gojën e fëmijëve dhe është vendi ku ne e retinojmë proteza mobile mund të mbahet ato dhëmbë. Prandaj edhe mosha 6 vjeçare duhet të pritet mosha 6 vjeçare, 7 apo 8 vjeçare, se varësisht te disa fëmijë mollari I parë del në moshën 6 vjeçare, te disa në moshën 8 vjeçare, që nuk është asgjë problem. Mirë po, me rëndësi është që të jetë I dalur ashtu siç duhet me qëllim që protezat të cilët e mbajnë fëmijët të mos bien nga lloja. Pastaj mosha 7 dhe 8 vjeçare është mosha kur fillojnë të ndrohen dhëmbët e qumshtit. Janë incizivet qendrore të poshtëm, pastaj të lartë, pastaj ato incizivet lateral. Prandaj ne momentin kur e shohim se ka një dëmësi dentare në pjesën frontale të
të dhëmbëve, atëherë edhe fillon trajtimi ortodontik. A ka dallim midis ortodoncisë parandaluese dhe asaj trajtuese, doktor? Po, ka dallim. Ortodoncia parandaluese zakonisht fillohet me terapi funksionale. Ajo ortodonci duhet të fillohet pak më moshë më të hershme, sepse atëherë ne duhet të parandalojmë disa anomali që nëse ne nuk i parandalojmë në kohë, ato mbarojnë edhe me intervenime kirurgjike. Është malokluzioni klasa e 3, që është progen, do me thënë keni pa disa fëmijë që në fillim poshtme është pak më e rritur se sa e sipërme. Nëse nuk fillohet në kohë, do me thënë nuk e parandalojmë që atë nofull të rritet, atëherë bashkë mosës 18 apo 20 vjeçare, ato pacienta duhet të trajtohen me kirurgji. Dhe është një intervenim që është shumë i vështirë edhe për pacientin, edhe për familjen, kështu që mendoj mos 6-7-8 vjeçare ashtu si thash është mosha ideale kur mund të vlerësohet se një fëmijë në çfarë mënyrën e rritjes të nofulla do ketë. Qoftë në atë progen apo protruzion, që ne i kemi disa terme në ortodonci. Është e vështirë për t'i vërejtur ju këto defekte? Jo, sepse bëhen analiza rentgen grafike, bëhet cefalometri dhe bëhet analiza e rritjes së kocit të kafkës të fëmijëve. Dhe sigurisht që ka parametra, apo? Po, ka parametra me të cilët ne e vlerësojmë se valla duhet të fillohet me trajtim edhe në cilën kahje duhet të merret. Por sepse ka edhe ndonjëherë disa anomali ortodontike nuk mund të mbarojnë edhe vetëm me ortodonci. Ti mund të japësh edhe maksimumin, mirë po fundi do jetë me kirurgji. Prandaj çdo herë është ai bashkëpunimi pedodontit, i cili mund të zbulojnë ato anomalit ortodontike, ortodontit të cili ai trajton ose jo, dhe pastaj nëse nuk mundet, ortodonti fillon bashkëpunime me kirurgun maksilofacial, edhe në atë mënyrë të arrihet maksimum. Ka raste të shpeshta kur, më thënë, kalon vetëm në fazën e kirurgjisë ose jo? Po, ka shumë raste. Mosha të hershme ka? Mosha të fëmijëve? Po, tash në klinikën tonë vinë shumë pacienta të cilët kanë anomali ortodontike, të cilët duhet të mbarojnë me kirurgji, edhe nuk është punuar shumë në shtetin tonë në atë drejtim që të zbulohen në mënyrë më të hershme ato anomali ortodontike. Dhe vinë pothuajse 10% të pacientëve shumë vonë në duart tona, edhe prandaj edhe ne detyrohemi që të mbarojmë me kirurgji. Mungon këtu ndoshta edhe edukimi në një farë mënyre i prindërve, ndoshta për të qenë sa më të saktë në kohë dhe sa më shpejt në rastet e caktuara? Po, normal, mirë po pak më tepër kërkojmë ne si ortodont angazhimin e stomatologëve am. Sepse nëse stomatologu am i thirr në kontrollat të përhershme dhe në kontrollat të rregullta, faktikisht mund të anashkalohen që pacientët tanë të vinë me vonesë. Prandaj, një rol të rëndësishëm ka edhe stomatologu i përgjithshëm, sepse prej te ai fillon çdo punë. Prandaj dhe kontrollat nga ana e tij janë të parapame edhe nga ana e shtetit, që çdo herë të thirr pacientët edhe për kontrolla sistematike të gjithë pacientët të cilët i ka regjistruar në ordinancën e tyre. Po me Ministrinë e Shëndetësisë keni bashkëpunim direkt ju klinikat private, doktor, si qëndron bashkëpunimi? Jo, ne faktikisht klinikat private punojnë kryesisht vetëm privat. Jemi të regjistruar në kuadër të Ministrisë të Shëndetësisë, mos keq kuptohemi, mirë po me fondin janë klinikat shtetërore të libra. Sigurisht që po. Doktor, le të flasim pak për shkaqet e shtrembërimit të dhëmbëve të fëmijëve. Cilat janë shkaqet që më shumë vjen në dukje shtrembërimi i dhëmbëve? Po si shkak kryesor është vetë gjenetika e fëmijëve, e njerëzve dhe predispozicioni që të kenë dhëmbë të shtrembët. Kjo do të thotë se nëse nuk ka balans ndërmjet masisë së dhëmbëve dhe masisë së nofullave, atëherë shkon me dëndësi bimaksilare, apo qoftë maksilare apo mandibulare. Mirë po nga ana tjetër, edhe kariesi që mund të paraqitet ndërmjet të dhëmbëve është njëra ndër faktorët që mund të sjellë deri në anomalitë ortodontike. Një shkak shumë i madh për paraqitjen e anomalive ortodontike është edhe nxjerrja e molarit të dytë të qumshtit, sepse në atë mënyrë faktikisht pasi nxirret molari i dytë i qumshit, mezializohet molari i pari përhershëm dhe në atë mënyrë e zën vendin e paramolarit të dytë. Dhe në atë mënyrë faktikisht me nxjerrjen e molarit të dytë sjellim deri te dëndësia mandibulare. Kështu që shumë e rëndësishme që çdo fëmijë t'i ruajnë dhëmbët e qumshtit dhe
ndërrimi i dhëmbëve të qumshit të vinë me rend, e jo në shkaku karijesit apo shkaku diçka traume ose diçka tjetër. Po ushqimi sa luan rol këtu? Po normalisht, çdo fëmijë është shumë i vështirë për ta mbajtur higjienën e gojës. Kështu që me rëndësi është larja e dhëmbëve, jo vetëm në mëngjes, mirë po edhe në mbrëmje përpara se vendohet në gjuhën fëmia, sepse vetë sheqerna që mbesin në gojën e fëmijëve gjatë natës bëjnë atë aciditetin, e rrisin aciditetin në gojën e fëmijëve dhe bëjnë paraqitjen e karijesit të dhëmbët e qumshit. E pastaj edhe të dhëmbët e përhershëm që mund të sjellin edhe anomalitë ortodontike. Qartë. Doktor, edhe diçka që na shqetëson gjithëve dhe duam të dimë, i kemi ato dilemat tona nëse duhet të përdoret biberoni ose jo, nga moshat e hershme të fëmijëve, nga bebe, domethënë fëmijët. Ka pasoja nga biberoni dhe nga thumbimi i gishtërinjeve për të pas shtrembërim të dhëmbëve? Po, vetë përdorimi i biberonit dhe pastaj vazhdimi i zëvendësimi i biberonit me thithjen e gishtit është shumë problem për anomalitë ortodontike, që mund të sjellë deri në një kafshim të hapur, edhe që ne shumë vështirë kemi për ta trajtuar, sepse edhe nëse mundësojmë që mos se fuz gishtin në gojë për ta thithur, ai do vazhdon pastaj do të shtynë gjuhën, sepse kafshimi i hapur nëse nuk fillohet dhe nuk prevenohet në kohë, ai çdo herë mbaron me intervenime kirurgjike. Sepse në atë mënyrë nuk vjen vetëm deformimi i dhëmbëve dhe i nofos, vjen edhe deformimi i komplet nofullës së sipërme. Kretë koskas, prandaj është shumë vështirë për ta trajtuar. E nga cila kohë është më e përshtatshme që të vendosen edhe proteza, doktor? Nga cila moshë? Po, atë që e thash. Edhe nëse nuk i kanë për shembull të gjithë dhëmbët ende, mund të vendosen proteza në një kohë më të protezat mobile zakonisht mund të vendosen prej moshës 7 vjeçare, siç thash. Kur fillon mollari i parë dhe incisivii qendror dhe lateral. Mirë po, protezat fikse nuk preferohet as si përpara moshës 12 vjeçare, sepse atëherë të gjithë fëmijët i kanë të gjithë dhëmbët e përhershëm në gojë. Edhe mosha 12 vjeçare është mosha ideale, sepse në atë mënyrë ne prevenojmë edhe prishjen e dhëmbëve, sepse mosha 12 vjeçare është mosha kur veç fëmijët vedisohen për mbajtjen e higjienës dentare. Sepse është një problem nëse nuk e mbajnë higjienën. Ti nëse i vendon protezat fikse, ato janë të ngjitura nëpër dhëmbë, dhe nëse nuk mbajmë higjiena dentare, faktikisht çdo fëmijë do ketë dhëmbë të drejtë, por do t'i ketë dhëmbë të prishur. Prandaj edhe ekziston nëpër popullat ajo thonja se nuk i vendojnë protezat sepse protezat ja kanë prish dhëmbët, që nuk është as pak e vërtet. Vetë prishja e dhëmbëve vjen nga ajo se që mos larja e dhëmbëve. Prandaj edhe si moshë ideale është mosha 12 vjeçare. Në moshën 12 vjeçare nuk preferohet vendosja e protezave fikse. Fikse, po. Po trajtimi si është, doktor? Sa kohë shkon trajtimi i vendosjes, i mbajtjes së tyre pastaj? Sa duhet të mban apo varësisht nga defekti? Po, varësisht nga defekti. Ka trajtime që mund të mbarojnë edhe për 6 muaj dhe për 8 muaj. Mirë po, nuk preferohet hekja e shpejtë e protezave. Nëse vendohen protezave varësisht edhe prej anomalive dentare, ashtu është edhe kohëzgjatja e mbajtjes së protezave. Sugjeroj edhe çdo herë punoj me pacientë e mi që minimum t'i kemë protezat në gojë 1 vjet të gjysmë, sepse në atë mënyrë ne çdo ndryshim që kemi arritur në dhëmbët e pacientit tanë bëhet ai osifikimi për rreth rrënjëve, prandaj edhe me hekjen e protezave recidivi është më i vogël, sepse ne nëse i vendojmë protezat, i drejtojmë dhëmbët dhe i hekim në momentin kur kemi fituar atë fazën e parë të drejtimit të dhëmbëve, atëherë dhëmbët kanë tendencë çdo herë të kthehen në pozitën fillestare. Dhe kemi atë recidivin që çdo herë është prezent nëpër ordinancat tonë, sepse pacientët kthehen prapë me dhëmbë të shtempët pas hekjes së protezave. Prandaj është me rëndësi që protezat t'i bajnë mjaftueshëm, edhe sugjeroj edhe kolegët e mi, edhe unë vetë si ortodont, çdo herë i mbaj protezat 6 muaj pas arritjes së efektit të cilën kam dashur. Dhe në atë mënyrë kemi një osifikim të plotë rreth rrojve të dhëmbëve dhe recidivi apo relapsi është pak më i vogël. Përderisa ju po na shpjegoni, unë jam duke i parë edhe disa fotografi që jemi munduar t'i përzgjedhëm, disa lloje të protezave si mobile, fikse, ashtu edhe metodat më të reja të sofistikuara, ja tek i kemi. Po, kohën e fundit është bërë trend vendosja e maskerinave, apo në gjuhën angleze që janë alinera quhen, është metodë shumë e mirë për drejtimin e dhëmbëve, sepse në këtë mënyrë pacientët tanë nuk mbajnë proteza fikse në dhëmbë, i mbajnë vetëm këto maskerina që janë të dukshme edhe mund t'i mbajnë edhe në vendin e punës. Mirë po është me rëndësi sepse
kur ne vendosim për trajtim me maskerina, kërkojmë një bashkëpunim shumë të madh me pacientët tanë. Sepse puna e parë është higjiena, ashtu si thash edhe me protezat fikse. Hiqen ato ose janë si fikset? Ato hiqen, jo, ato hiqen dhe atë ne kërkojmë për pacientëve tanë që t'i mbajnë maskerinat minimum 23 orë në ditë. Do të thonë, ata guxojnë t'i kenë jashtë gojës vetëm 1 orë. Sepse është llogaritur ajo që për atë 1 orë mund të hanë 2 ushqime, drekën edhe darkën, edhe mund vetëm kur pihet diçka lang të nxehtë. Duhet t'i hekin ata sepse nga i nxehti ato deformohen. Do të thonë, tepër shumë duhet të ketë Po duhet të jenë të kujdes më shumë nga përkushtuar, ato sepse tjera. nëse nuk i mbajnë 23 orë, do me thënë efekti është shumë më i vogël, edhe duhet t'i mbajnë shumë më gjatë maskerinat. E tani sa po ka interesim nga pacientët për t'i pas këto proteza? Kohën e fundit interesimi është shumë i madh për maskerinat, sepse në atë mënyrë edhe kontrollat në ortodont janë shumë më të rralla, janë një herë në 3 muaj, faktikisht ne u japim maskerinat për një trajtim për disa muaj dhe ata kur vinë e shohim se faktikisht deri ku është arritur efekti me qëllim që të vazhdojnë trajtimi me anë të maskerinave. E këto sa kohë duhet të mbahen, doktor? Varësisht, ka kolegë të cilët thonë se me maskerina e arrin efektin më shpejt se sa me proteza fikse. Mirë po, unë trajtimin e njëjtë e vazhdoj si me proteza fikse ashtu edhe me maskerina. Nuk kam tendencën që maskerina t'i ndroj çdo herë çdo maskerinë çdo javë. E preferoj minimum në 3 deri në 4 javë, varësisht prej asaj se sa janë të gatshëm pacientët t'i mbajnë ato maskerina. Nëse shoh që e mbajnë në rregull, atëherë e ndroj sepse tretmani me maskerina bëhet në atë mënyrë që në fillim skenohen dhëmbët dhe në bazë të skenimit ka software special për ortodonci dhe ne si ortodont me anë të software-it e parashohim se si është pozita fillestare dhe cilën pozitë të dhëmbëve duhemi të arrijmë. Dhe me anë të maskerinave faktikisht ne arrijmë një efekt. Mirë po, varësisht prej asaj pacientët sa janë të gatshëm për bashkëpunim me ne, aq edhe i mban maskerinat gjatë ditës. Qartë, po çmimi, doktor, dallon? Me që është më lukse, a? Fatkeqësisht dallon çmimi, edhe dallon shumë ndërmjet protezave fikse dhe maskerina. Mirë po, çdo luks paguhet. Padyshim. Janë më shumë ato moshat më të shtyra, adoleshentët që i përdorin në krahasim me fëmijët. Flaset se adoleshentët nuk janë të moshe shtyr, por që në krahasim me fëmijët të 6 vjeç. Vetë me paraqitjen në treg, në paraqitjen me tretmat të maskerinave, interesi për protezat fikse është më i vogël dhe pothuajse çdo pacient jo mbi moshën 18-20 vjeçare opcion të parë ka maskerinat. Kështu që bëjnë çmosh që me anë të maskerinave të rregullojnë dhe të drejtojnë dhëmbët, sepse duhen të hiqin atyve protezave fikse, sepse janë pak më të vështira në gojë, ato telat të cilët çdo herë thumbojnë edhe higjiena është pak më vështirë për të mbajtur edhe estetika, se zakonisht çdo pacienti tanë edhe i pengon ajo prezenca e protezave fikse, shkaku i ndonjë profesioni apo diçka, prandaj edhe maskerinën e shohin si opcion shumë më të mirë se sa ato protezat fikse. Ndodh që të dëmtohen këto ose janë të sigurta mjaftueshëm? Maskerinat mund të dëmtohen qoftë nga ndonjë dëmtim mekanik, nëse thyen ato, edhe ndodh të dëmtojnë edhe nëse me maskerinat në gojë pim diçka të nxehtë, sepse ato janë plastik dhe mund të deformohet. Realisht me vetë deformimin e maskerinave, në atë mënyrë vetë maskerinat do t'i shtrëmbojnë dhëmbët. Prandaj është shumë e rëndësishme çdo herë kur ke maskerina në gojë nuk duhet të kesh nuk duhet të pish faktikisht sende të nxehta. Mirë thatë kujdesi maksimal në krahasim me protezat tjera fikse dhe mobile. Po, është shumë. Po, për protezat mobile, doktor, sigurisht që çmimi është më i ulët, apo në krahasim me ato fikset? Dhe sa kohë është zgjatja e mirëmbajtjes dhe e mbajtjes së tyre? Është një kohë më e shkurtër ose jo? Jo, me ato trajtimi është pak më i gjatë me protezat mobile. Më e gjatë? Dhe çdo ortodont, ashtu edhe unë çdo herë përkrah fillimin e trajtimit me proteza mobile. Pse të them? Sepse me anë të protezave mobile ne ndikojmë në funksionin e nofullave, në funksionin e gjuhës, dhe me anë të protezave mobile ne bëjmë zgjerimin e koskës së nofullës, nuk shkojmë vetëm në drejtimin e dhëmbëve. Dhe ne kur e bëjmë zgjerimin e nofullës me anë të protezave mobile, në atë mënyrë ne e përgatisim terrenin
që dhëmbët të dalin të drejtë secili në pozitën e vet. Do të thonë mund të shpëtojnë edhe pa proteza fikse. Nëse prandaj edhe çmimi i protezave mobile është shumë më i vogël se protezat fikse, edhe tretmani të cilën e fitojnë fëmijët është shumë më i mirë se sa me proteza fikse. Unë nëse marr anë ekonomike përfitimi është më i madh me protezat fikse, mirë po çdo herë përkrahet me protezat mobile sepse është në mënyrë fiziologjike bën drejtimin e dhëmbëve. Dhe më e përshtatshme si fillim. Po, më e përshtatshme. Është pak vështirë bashkëpunimi me fëmijët e vogël dhe duhet çdo herë prindërit të insistojnë që protezat mobile t'i mbajnë, që mos mbajnë në të ardhmen fikse. Kam mbajtur edhe unë, e din? Shumë e vogël kam qenë. Prandaj ke edhe përvojë, kështu që mi parashtron pyetjes si duket për përvojës tënde. Po, shumë e vogël kam qenë dhe kam pas sukses, vërtet po. Andaj e them edhe publikisht sepse mund të rregullohen edhe vetëm me proteza mobile. Po, është mënyra më e mirë dhe më funksionale dhe më e lirë për prindërit e fëmijëve. Doktor, përveç këtyre shërbimeve që përmendëm, përveç këtyre llojet të protezave, çfarë shërbehet tjetër në ordinancën tuaj? Po, në klinikën tonë që është në kuadër të Universitetit Ballkanik, po edhe në klinikë edhe në ordinancë. Është një poliklinikë e cila i ka të gjithë lëmijët e stomatologjisë, duke filluar nga pedodontia, domethënë stomatologjia e fëmijëve, stomatologjia restaurative dhe endodonci, jemi në ortodonci, kemi pjesën e protetikës, ku punojnë ato metal keramika, venersa apo kunorat të jo metalike, pastaj pjesën kirurgjike kemi mjaft të zhvilluar, kemi profesorët tanë edhe pjesën kirurgji maksilofaciale. Kështu që në çdo lëmije ne kemi specialistë të lëndës. Ka staf domethënë të mjaftuar. Po, ka staf shumë të mjaftueshëm dhe kemi staf shumë të përgatitur që çdo pacient i cili vjen në klinikën e Universitetit Ballkanik i gjen të gjithë shërbimet të cilët i kërkon dhe nuk ka nevojë më të dalë për asaj klinike. Po përvoja me studentët si po shkon? Përvoja me studentët është shumë e mirë. Dje është i përmbushur tani edhe me pacient, edhe me student, me thënë dy fusha që në fakt një fushë e njëjtë, stomatologjia, por që është dallim sepse me ato ligjëron ndërsa me pacientët e ke në praktik. Po. Prandaj e ndjeja vetëm pak më të mbushur me studenta, prandaj dhe vendosa, sepse unë më përpara kam punuar edhe në klinikën shtetërore, ku kam ushtruar vetëm profesionin si specialist atje. E pash që në Universitetin Ballkanik ngritet me një shpejtësi shumë të madhe, kemi studenta shumë të mirë edhe shumë punëtor. Do ta cek edhe atë se në Universitetin Ballkanik studentët i kemi edhe student të huaj, nuk i kemi vetëm nga Maqedonia, kemi edhe student nga Turqia, kemi nga Kosova, edhe tash promovimi në universitetit tonë bëhet aq shumë sa që kemi shumë studenta edhe nga Evropa. Në cilat degë të stomatologjisë është interesimi më i madh, doktor? Po, realisht tash për stomatologji është interesimi shumë i madh në universitet, sepse nga degët e mjekësisë kemi stomatologji dhe për motra medicinale, ndërsa nga ky vit kemi edhe për farmaci do kemi student, mirë po për stomatologji është interesimi shumë i madh. Kështu që numrat përmbushen përpara se del konkursi. Prandaj çdo herë i bëhet ai aplikimi online, kështu që në universitetin tonë numrat vetëm janë të përmbushur. Për vitet e kaluara kemi maksimum numër të studentëve, saqë nuk kemi edhe as kapacitet sa se kemi student. Edhe janë shumë dhe një anë tjetër është që vetë universiteti jon i jep edhe atë beneficionin për maturantët e Maqedonisë së Veriut, sepse ju mundëson atë stipendionin prej 80 deri 90% për nxënësit e shkëlqyeshëm. Dhe ua mundëson që ta kemë pa pagesë studimet ato nxënës që janë nxënës të gjeneratës. Bukur. Doktor, për fund, a keni ndonjë këshill praktike për prindërit që duan të parandalojnë problemet e shtrëmbërimit të dhëmbëve tek fëmijët? Po, ju sugjeroj të gjithë prindërve që më thelbësorja është mbajtja e higjienës së dhëmbëve të fëmijët, edhe pastaj kontrollat e rregullta stomatologjike, edhe nëse nuk i thirr stomatologu anë, ata të insistojnë me fëmijët e tyre që të shkojnë në stomatologun anë, edhe me domosdoshme është edhe shkuarja në kontrollën sistematike që organizohet përpara fillimit të klasës së parë, se aty është zbulimi i anomalive më të mëdha ortodontike, e nga ana tjetër u sugjeroj edhe kolegëve tanë që sa më shumë të ketë koordinim dhe bashkëpunim me ortodontët, sepse çdo zbulim sa më i ri anomalive, aq më mirë është për trajtimin e fëmijëve, më i lirë për prindërit e fëmijëve, edhe
me dhëmë të shëndosh dhe dhëmë të drejtë do mbesin gjithë jetën. Sa këshillë e mirë. Faleminderit doktor shumë që ndave kohë dhe vërtet na dhe shumë këshilla të bukura, sidomos për gjithë prindërit që kanë problem fëmijët e tyre me dhëmbët, me shtrembërimin e dhëmbëve. Në këtë rast, ne ndjehemi falënderues që na nderuat me prezencën tuaj dhe mendoj që këto informacione kanë shkuar mjaftueshëm në veshët e të gjithë atyre prindërve që na kanë dëgjuar në këto momente. Faleminderit edhe nga ana juaj, ishte kënaqësi që të jem pjesë e këtij emisioni të mrekullueshëm. Ju përgëzoj për organizimin tuaj. Kështu që besoj që shihemi ndonjëherë për ndonjë temë tjetër. Patjetër, pse jo edhe në praktik ta bëjmë këtë. Po normalisht, ju presim. Shumë faleminderit. Të dashur miq, ne këtu po përmbyllim bisedën e parë me doktor Gazmend Jusufi, i cili na foli për shtrembërimin e dhëmbëve tek fëmijët, llojet e protezave dhe si duhet të mirëmbajmë dhëmbët që nga mosha e hershme. Bëjmë një ndërprerje shumë të shkurtër me një pikë muzikore për të rikthyer sërish në studio dhe për të vazhduar edhe pjesën e fundit të programit tonë me të ftuarit tjerë që po na presin prapa kamerave. Qëndroni me ne.